Nëse do të luanim raportin me sipërfaqes dhe numrit të kafeneve siç ndodh rëndom në Shqipëri, i bie që edhe këtu në skenën e Portugalisë duhet kishim të paktën 3-4 kafene. Megjithatë, ne një kemi, ama atë një që kemi, presim personazhet më në zot e stradës shqiptare. Cili do të jetë i ftuari i javës e zbulojmë së bashku me Braçen. Ore, që janë këta fëmijët se odi zëme plëma, ore, më kanë shmëndur fare këta fëmijët, ore, o, zoti madhë, ore. Më bëj një kafe se më ratë tensioni. Kafe, ku ka kafe më këtu, që kafe? Ore, si e pin kafe në të këtë? Aha, duke së bëdhe kjo për kafe, i ku o zot, ku ka kafe këtu më lejnë? Ku ka kafe më? Ore, pa shëndë e sigurirë dhe nojzi, ore. Ku o zot i marë? Vaj, më si e, mje. Por kjo si ka ndër, kjo që në ka mangë, for e zbaron nga, ore. O vlaj, në shpirti. Qo me Leli, qo, aha. Ndohet që kjo ra me trut vogël edhe mbaroj punë. Ore ti, o, bje këte, bje pa kamë. Nojzë jam, vërteto? Nojzë jam. Ore, ku është ta i varosi të më fusi në dhe, ore, su turporova, ore? Ku je, olaj? Bo, bo, bo. Ku je? Po qa përnë, olaj? Ku je, ore, olaj, më falu, lu, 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 lu. O, lutinje se lenam, që fate? U, nojzë vërte. Ku jam, bre, ti vlajt? Më shpëtove jetë tani? Do këtë të kërkoj qatë të dua unë. Si. Ore, unë shpëtova jetën ti në kërko mu qatë doshti. Mësë është e kundrë nga kjo, po. A, këshu më mërzit mua. Po, vajem, ti se kupton, ti do më mbash mua, do më birësosh, se nuk kam ku vete më ngella me bakshish e një jetë, o vla. Ore, ti, për të bistu nuk bistoj, mund të punësoj. Ta shqit masida që të kaven, apo ti ikim, qatë bëj? Sa bakshish do t'i lesh, vaj? Sa bakshish ka lënë stresin? Ore, këtë po temë, të mos të kesh dhe ti fatin e stresit, vlajim, që të besh për disë. Ha, vla? I ke bërë ti ti stresit? Se këtë jo ti disën që ka bërë vla joto. Jo. Gjohet që kitin e verës që delta një së shpeti, ola. Ti ore, arkime dë lusha, bilbilosë në përfusha, me ndova se ishe njëshi, po ti sleko kërbakshish. Jem, brev! Ha, të qëllë! Jem, brev! Bravo! Jem, d'akord? Do ma është notiarë, vlajnë tani? Ha? Shiko, disë është puna notiarë, linë nuk bërështë, ti e dinë të puna për jo? Na linë di Luizi otiarëne? Po, Luizi ku ma gjithë, a i s'ka tatuash kurorë, vla? Ti e mbush me tatuashën me kurorat, e ti, e ti si e, po... Orenojzi, orenojzi, po më vjen keq me tyre, la, se s'po mere mi vesh, ore, o, vla, nuk po më kupton fare, more. O, nojzi, o, nojzi! Mi, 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 jo, jo, më shkome posh, bot, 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 bot. Atë keqen, vlaj. Pa që ke mbush, e? Ure, jam plot, se më vlajim. Plaku dhe plakë si gjeta i ndit në gjumë në dark, valjum vlajot sa mora vesh ishe pajtuar me stresin. O, ti ara, ty, shëndet e gjithë mira plaku të e plakës, me tatuash në mëngjes. Qa thuti? Për kokë të gjithëve, vla. Ue? Qa do të pi kafe? Po të lutu. Po të pi vlaj tani direkt, e rda mosu mërzit, ore. Që nga ka gjithë, mo, zotin, mo. Bo, po, vjerë me pi kafe, me Do pëftë mirë, olaj. Po, do kemi na i dasëm tani na vera na i gjë. Po, fletë për Varosin, ke marrë veç të martohet, e? Ndere Varosin, ti me Monika Beluqin të Big Brotherit. Kere? Jorin, Jorin. Dë martohet Jorin? A një qonë mirë shalë, më barë, më bje më barë. Êshtë kyç, nuk fletë, nuk të regonë. E di që nuk fletë pa pranin e avokatit vlajim, po... Unë ka marrë vesh tani që ke bjerë një orë vlajmë sa te pelena me gjithë kala brënda. Në që vërtet? Por e më fëmë vlajmë. Po që lidhe ka sa kushton orë, vla. Rëndësi ka që ora matë një kohë dhe ajo kohë uroj që tjetë me kualitet. Filove tani me fjallë kryqe, ku atani mirë, vla, pas, vazhdo. Por që atë temu tani, unë ka marrë vesh dhe një tjetër, vla. Më thanë tani që ke bërë shumë leko, vla, dhe do blesh me bjerim destanin, do blini Zvicrën si shtetë.
Ore tani fol hapur me vllajin. Ore kush e thot ti këto gjëra më? Ne çan do budallë. Ylli mi tha vllë. Ylli kush? Ylli i lart. Ylli i dritës. Po ylli limani ç'keni shoku vllë. Po sa dora ai sa sërin goja aty te vërtet gjë bakson ajo. Po tani s'të vini vllë ja pyet po ti gënjej. Ore lere ylli ti tani ore dëgjon vllajin tënd. Shiko stresin mos të rish më me atë se është problematiku më i madh që ka Shqipëria. Për kokë të gjithëve, dhe mos të marrësh njërë makinë, njërë ta fusësh dhe rime dy kohë bure. Ti e djali mirë, ola shdo që rime të njërë, për kokë të gjithëve, se ka marrë vishkurë. Një gjëmë për përshtypje, mu. Se fletë keqë për tjerit mbra pa shpine. Ka që të me ti? Ore, masi se a them dhe në syurë ati se s'kam tur, pas na stresi, pas na i tjetër. Ti. Pa, e, ora, unë që shikon ti. Ti a them në syurë, masi ti bad boys for life. Stresi gangsteri. Masi lo këtu. Ti këshu. E. Pos, e sigurt. Ore, masi këtu po teme dhe njerë, ore, vla. Stresi e kushdo që tjetër. Pa, fori, ja ku kemra pa shpine e ke. Dy lëvizje shanë, ma, dy le gjenda ku i këtë. Po, vla, një sekund. Ajde këtu. Po, vla. Qa, në gjohë se më ke bo disë? Jo, ore, qa disë, azio, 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 ore. Azio, për këtë gjithë, ore. E, cë, se ka erëm. O, po, po, po. Qa kërë së bëra gjë, ore, vla. Bra që, po grej pantalonat. Ure që amin bushe pantalona atë plok, pa lepo ngre pantalona ati. E zotin më, e zotin më. E pive kafën, vlaj, ikim? Ikni ju, për kokë të plakut, më ratë fik ma këtu, më nge lando, dyve. Ore, që ke këta gjërti me zemra, më ratë fik vdi që mre rahë nga palate, që ke jetin? Ky shantazhon me të fikt. Që ke? Po, vlaj, që po, kërkoj vetëm një gjohë, lutë, more. Ha, mos. Duat të këndoni këngën medaljoni këtu të atë gjohë njerë gjithë. E letë të vdes pas taj milini. E di shketi, po mere këtë kafe, si zdrit bëj kafe ti pas të saj që t'bit fikë ti. Po, kafe do t'a marri vla. Po, tavolin, apo të kërcej si për tavolinës. Po, quna! Po, e di që tavolinës, po meri roka atë kotë, vla. Qa për një, punon njëri ku asë punon, vla. 4 orë, bjeri që mikrofonën dhe mi. Po, më tigri. Hadi këtë. No, vla, një ti, njaj. Okej. Gjeni legenda në Shqipëri.